Do të vinë momenti, thot Krishti, kur do të adhuroni Zotin në shpirt e në të vërtet. Kja është, më bë kishë e mrandshme. Se cili për nesh është kishë, në më thonë, është person i thirrur për me neguar zonin e Zotit që i fletë mrandësisë tonë. Është një Zot që të ndërton për mrana, dhe bënë të bukur për mrana, bënë të hishëm për mrana, dhe bënë të këndshëm për mrana. E një këtë gjë, kur ti e transmeton jashtë, pa tjetër që përputhet gjithçka, e bënë shumë e shumë më të hijshëm, e ndërton me te. Kena nevoj shumë për kësi personës të cilët nëhin kish në mërëndësi, e bëjnë kishën të bukur, e nërtojnë kishën, e bëjnë të këndshme, e dojnë, e mërojnë, e mështesin, nuk e çnërojnë fëtyrën, por e zbukurojnë atë për çdo ditë më shumë.